900 kg tuni më këpot ke barka, mas 2 orve e kap tjetin 6300 kg. Historie e me ish, na e kene dhe familiarisht mu marrë me detin e përshkimin. Pri në gjysh ose të gjysh, për shumë gjyshi hem ka vdek pala pas të vjetë në Afrikë, si detar. Ja, unë përke shumë ulqinat si ka një atë historin e detit e detaris. Unë qysh dy mujsh më ka i pru parës në bunë. Kësollën bunë e kam mase 40 vjetë. 40 vjetë edhe baba ka qenë profesor i kulturës, par gjithashtu ish marrë edhe me peshkimin. Tash jena të u afrit grykës bunës, grykës dvogër, grykës parë. Kë ish gryka që ta kenë vetë shmali zi. Dhe më thanë, kë ish ishulli Adës. Dhe më thanë, ishullin Adë mundet vetë me makinë më shku. Ose me anije, ose me barkë. Barkë. Kurse në atje nja 2 km më anej ish gryka dytë, që i në bashken malin e zi me Shqipnin. Me Shqipnin, të është në bashkom një ditë peshkimi, i shofim. Unë kisha pas sjef, të është pa shaf se s'kam qenë, të është një 2-3 ditë, me mujtë me pa një loj tunit, a ish familje tuna, thiret fels albacore ose little tuna në englisht, ata rritin deri atë 12 kilash. 12-13, a ish një maksimumi, por ish bukur të shpedali me pa në mundën i barem i pa, se në ollën shumë herë ata mundën ish mi pa vesh kër i shef pulbardhët. Edhe në bas pulbardhëve ish kenë dhe më thanë edhin se si midhen pulbardhët, del peshku i hol, ata dali me njerë nën pulbardha, a i masa tunave. Loj peshku të shpashofim të shme dal paksa ma thell, mund të shofim ata trupcat. Ose din me pas atë tuna, bluefin tuna, para një muj, para një 20 ditëve kam za një 54 kilosh, edhe një 25. Tash, në pa prevom, shofim, kërë gja nuk mundhen e me garantu, si një gjithës si në gja, tash pa shofim, pa dalim edhe me pa ka pulbardha. Kë ish imituse, ish shumë e vocër me grep pak më të fort, kja ish me zanë ata trupcët që pa e kam qëllimin ne pa bim ta me vësër kugull. Se aj peshk, aj grabiqar del si përfaqe gjumë pesht hov. Dhe me thanë ata e në peshën masit kësaj mitusës, kësaj varalicës. Peshku ma i madh ka qenë par vjetë, ka qenë tuni 63 kg, por një orë ma përpare e kam edhe në kanalin tem të YouTube-it, am dit truma, e kam një parëth 90 kg ke barka më këpot. 900 kg tuni më këpot ke barka, mas 2 orve e kap tjetin 63 kg gjys. 3 orë në ka zgjartë mi qërë. Se e kam pastirë edhe një kolegë për shkaptarë se 3 orë fizikisht ishë shumë problem i majtë. Ishë dy luftim shumë i mafë. Përgjithsi njerës ka një mati përqef Levreku, kocët, oradat, atë janë kategoria parë. Parë edhe këta lojbat e tuni e trupci, këtë tuni ma i vogël, ne i thasim si më tropës to, tropës, atë janë një kategori ma e ullë, nuk e ka një vlerën e qëmimin si të Levreku. Shumë Levreku cilët e ke 25 euro qilën mëshit. Këta tjertë janë për gjysë ma lirë. Pa, turista nuk e na jetë, edhe si ramas, jena shumë pilun me të Kosovës. Edhe ata me ne, na me ta. Dhe me dhanë, definitivisht mundën a njëri pa tjetin. Peshkimin varet për sezonës, për shumë. Muin 12, dhe me dhanë 10 orë ka period, pa ishtë siguro rrëth 20 ditë deri një muj, që i dalë nisëm 4 ora mjes për ulqinit, që im 5 ora me zbarë, deri di, deri 6-7 mame me nej, dhe më dhe di me nej në përshkim 14-15 orë. Që aja shumë ishë problem për t'i ka. 14-15 orë, aja nuk ishë një ditë, pa aja në ollën 20-30 ditë.
shumë mirëzor me jetu pripeshkët. Për arsye për shumë ka një periodë që s'ka heq. Tane e dikten moti edhe në varet për sezonës. Shumë mirëzor, ka shumë vetë që i bela thonjë, unë jetej pripeshkët për mundet me pas një borim për diku tjetër, se i shumë zorë. Ose për shumë patanat një sishemu, retorik, ka dit me nëllë për shumë një dimër, me pas 3 mujtë ditë, shi. Që me sa ditë shi, dhe më dhanë, 3 mujtë ditë të smunë është me dalë me përshku. Njerës që dojmë vizituar, e kam shtëpizën, e kam logo në Instagram, e kam logo në Instagram e Facebook, Kuqica, Truma Ada Bojana. Adër, e nëp me qira verës, ishë bukur, ishë afer plajit, ishë afer gëkës, se ka shumë vetë, për shumë që rezervojnë, për shumë a e ka rezervu shtëpizën në bunë, a e thot e kam rezervu në bunë, për në dimë e nëmë, për shumë që e ka 2 km për plajë. Adër, masëna e kur vjen kja shpiza, unë zdo me nëshmu për lezat, vjen kë shpiza, a e për shumë duhet me hy kerët, a me shku të një plajë. A e ishë nëj në bunë, për ishë shumë bajegin lërë për plajë. Ishë bajegin lërë për plajë. Shtëpiza ishë bajegje e madhe, ishë një 4 kvadrat mrem, edhe ka një 3 kvadrat jashtë, teras. Nëj ishë, se ka edhe që i kanë tokë, që ishë tokë.